Përshëndetje të bekuar, përshëndetje. Laftia i qoftë Zotit. Laftia është e Zotit ton. A ti i përket laftia. A ti i përket laftia, Zotit ton të gjithë pushtetshëm. Mirëdita, ju përshëndes. Ju përshëndes kudo që jeni. Ema Mirdita, mirë se erdhe Bekim, mirë se erdhe. Mirë se erdhe të bekuar, për shëndetje. Mirë se erdhe Margarita, mirë se erdhe e bekuar. Mirë se erdhe Liliana. Mirë se erdhe. Presim pak kush do na vi. Paqe, paqe, paqe në emrin e Jezus Krishtit. Paqe për të gjithë. Lavdi Zotit, çdo gjë mirë. Olsi, mirëdita, mirë se erdhe, Ols, Ols. Mirë se erdhe i bekuar. Lavdi Zotit. Mirë se erdhët. Lirie, mirë se erdhe o Bekim. Mirë se erdhe. Mirë se erdhët. Flora, mirë se erdhi. Si je sot, Flora? Amen, Liliana. Flora, si je sot? Po, amen, gjithmonë, Margarita, gjithmonë. Gjithmonë. Me Zotin ton, gjithmonë fitore. Sepse Zoti nuk di, nuk njeh humbje. Zoti jon nuk njeh humbje. Refie Mirdita, mirë se erdhe, Ledja Mirdita, Ledja Arben Mirdita, mirë se erdhët. Më mirë lavdi Zotit, sot akoma më mirë. Jolanda Mirdita, mirë se erdhe e bekuar. Mirë se erdhët. Haleluja. Mirë se erdhët. Refie Mirdita. Mirë se erdhët. Faleminderit Zot, Zot ne të falenderojmë ty. Faleminderit që na mbledh, faleminderit që je mesin ton. Faleminderit Zot që ti je një Zot që i çon punët gjithmonë. Gjithmonë deri në fund, Zot. Dhe faleminderit Perëndi për çfarë ta falenderoj Perëndin. Faleminderit Zot për jetën. Faleminderit Zot që edhe kur ne humbim kurajon, ti je me ne. Faleminderit Zot që edhe kur ne nuk e gjejmë fillin, ti je përsëri aty. Edhe kur ne nuk e dim në këtë drejtim të ecim, ti përsëri e aty, Zot. Të lutemi, Zot, na e hap sytë shpirtëror. Na hap zëmrën, na hap mendjen, të të shikojmë atje ku ti nuk dukesh, Zot. Të të shikojmë atje ku është e pa mundur të shikojsh, Zot. Të lutem na hap sytë e shpirtit. Vetëm me sytë e shpirtit ne mund të të shikojmë.
Vetëm me sytë e shpirtit, Zot, ne mund të të përjetojmë ty. Prandaj të lutemi, na hap sytë e shpirtit. Të falenderojmë, o Zot, që gjithmonë plani jo të bëhet. Të falenderojmë që je kaq i mirë. Dhe Zot, ne vim tani të ndërhyjmë për lushnjën, Zot. Atje pas zjarrit që ndodhi, tani përsëri është një eksplozion dhe shumë ambulanca kanë shkuar, Zot. Dhe ne mblidhemi të ndërhyjmë sot për lushnjën. Në emrin e Jezus Krishtit, Zot, faleminderit për lushnjën. Çoho, Zot, nëse është hapur një dimension shpirtëror ku mëkati ka hapur një të çarë për lushnjën. Në emrin e Jezus Krishtit ne çohemi sot dhe kërkojmë mbrojtjen e Perëndisë për gjithë lushnjën, për gjithë lushnjarët. Ne kërkojmë një frymë pendimi të bjerë mbi lushnjën tani në emrin e Jezus Krishtit dhe të mbyllet çdo portal i hapur në emrin e Jezus Krishtit. Ne shpallim mbrojtje për lushnjën, ne shpallim mbrojtje për lushnjarët dhe shpallim që zemra e tyre do të kërkojë Zotin. Atje ku kërkohet Zoti ka gjithmonë një zgjidhje. Dhe ne lutemi për gjithë ata që janë lënduar Perëndi, që asnjë mos ta humbasë jetën dhe asnjë të mos jetë lënduar aq shumë sa të luftojë për jetën. Në emrin tënd Zot, ne kërkojmë ndërhyrjen tënde, ne kërkojmë dorën tënde, ne kërkojmë fuqinë tënde Zot, të ndërrysh tani në lushnjë dhe në të gjithë atje ku ka ndodhur ky shpërthimi. Liliana thotë ishte një biznes dhe në emrin e Jezus Krishtit Zot ne kërkojmë mbrojtjen tënde. Në emrin e Jezusit. Amen. Në emrin e Jezus Krishtit un lutem sot që zëmrat tuaja të marrin përsëri kuraj, o zëmrat tuaja të marrin forcë. I them dhe vetes time. I them dhe vetes time sot. Alketa merr forcë. Alketa merr kurajo. Alketa shko para, Zoti është gjithmonë. Gjithmonë. Gjithmonë në kontroll të gjithçka. Haleluja. Unë po shikoj këto ditë që kam kaq shumë gjëra për të bërë, sa them, as më del koha. Dhe kaq shumë, do me thënë, nesër iki që në orën 5 në konferencë në Stuttgart, ne sot nuk i këm dotë, sepse asnjë nuk na doli koha, edhe është kaq shumë presion dhe vërtet edhe vetes time i them, sot edhe juve bashkë, Zoti ka ko plot. Zoti ka ko plot. Amen. Edhe ai na jep forca të reja. Ai na ngren përsëri. Ai na jep forcë përsëri. Ai na mban në dorën e tij. Dhe thjesht ne duhet të mësojmë të shikojmë atë në anën e mirë. Të shikojmë atë pozitivitetin. Lindita në emrin e Jezus Krishtit, unë lutem për indritin. Në emrin e Jezus Krishtit, të rikthehet nën autoritetin e Krishtit indriti. Çdo gjë që i vjedh paqen, çdo frymë konfuzioni, çdo frymë rrëmuje, çdo frymë që e çon të ikë nga shtëpia, të largohet tani në emrin e Jezusit. Dhe un lutem tani për stabilitet për indritin tani në emrin e Jezus Krishtit. Dhe gjithë jeta e tij të stabilizohet tani. Ti dhe jeta e indritit të jeni nën mbrojtjen dhe autoritetin e Perëndisë. Në emrin e Jezusit. Amen. Faleminderit Zot, faleminderit për këtë ditë, faleminderit që u takuam përsëri. Faleminderit që je në mesin ton Zot. Ti je në mesin ton, ti je me kishën tënde. Ti je o Zoti i mishenjtë dhe ku je ti? Nuk ka asnjë gjë që të lëvizi planin tënd. Ti je o Zot, ti je Zoti gjithpushtetshëm dhe ne vim tani të të adhurojmë ty. Ne të falenderojmë ty, ne të ngrejmë ty. Ti je Zoti ynë, Zoti i Izraelit, Jahve. Zoti që nuk u mund kurrë, Zoti që çan detrat, Zoti që shkul malet, Zoti që për të tind ndërton anijen dhe pastaj përmbyt tokën. Zoti që për të tind i shënon, pastaj lëshohet fryma e vdekjes. Ti o Zot e ke bër dallimin dhe e bën gjithmonë për të tuaj. Prandaj o Perëndi, ne të falenderojmë ty sot. Ne të adhurojmë ty sot, ne ngrejmë lart emrin tënd, emrin tënd Jezus, dhe kudo Zot që ka thirrur emrin tënd, shënoje tani si tëndin, shënoje tani si territorin tënd, shënoje Zot me kryqin tënd çdo njërin nga bijtë tu, dhe vdekja le të vijë, dhe sëmundjet le të vijnë, dhe 1000 do të bie në kraun tënd ton të majt, dhe 10000 në kraun ton të djat, por asgjë nuk do të na prek, sepse ti o Zot na ke shënuar si territorin tënd, ti na ke shënuar si të tuin dhe atë që ke shënuar ti askush nuk mund ta preki. Në emrin e Jezusit. Amen. Mua më kujtohet tani
E di çfarë? Qëni që është qënë, a i del dhe shënon teritorin e ti. Dhe thot, kjo është teritori im. Zogu që është zog, del edhe në hapsirë shënon teritorin e ti. Kjo është teritori im. Shqiponia që është Shqiponj, ajo shënon teritorin e saj. Dhe askush nuk futet në teritorin e saj. Pra, ne e shikojmë në botën natyrale që çdo gjë ka territore. Çdo gjë shënohet territori dhe askush nuk e kalon atë territor. Kështu është dhe në botën shpirtërore. Kur ti shënon territorin tënd, si territori i Krishtit Jezus, atëherë i ligu nuk ka të drejtë, sepse ti e ke shënuar. Ti thua, ky territor i përket Krishtit. Dhe unë i përkas Krishtit. Zoti thot, kushdo që thërret emrin e Jezusit, ai do të shpëtohet. Pra kushdo që thërret emrin e Jezusit, është i shënuar si i bir i Perëndisë së gjallë. Dhe prandaj në emrin e Jezus Krishtit. Për ty motër nam që thua që lutu për mua, për ju të gjithë, thuaj çik pyeten çik zemrën tënde. A është Jezus Krishti Zoti jot? Amen, Jolanda. A është Jezus Krishti Zoti jot? Dhe ti thua po, ai është. Atëherë ti je territori Krishtit. Ti je territori Jezus Krishtit, haleluja, dhe ti e shënuar me gjakun e ti. Dhe atje ku është gjaku i Krishtit, i ligu nuk mund të futet. Prandaj, unë ju inkurajoj, jepini zëmër vetes tuaj. Jepini zëmër vetes tuaj dhe tregoj zëmërës tënde kush është Zoti jot. Jezusi është Zoti jot. Mbau fort në te, ngri sy drejt ti dhe ai do të hapi rrugë dhe atje ku nuk ka rrugë. Lavdia i qoftë Zotit. Gjithmonë i ligu do të përdorë situata kundër teje, kundër meje, gjithmonë, sepse plani i ligut është të na demoralizoj. Plani i ligut është të shkatroj. Plani i ligut është që ne të të rriqemi, ne të demoralizohemi. Ai e bëri me një popull të gjithë. Izraeli ftohet të shkojë në një luftë. Dhe filistejt marrin një Goliat, një ciklop, si i themin e shqiptarët, një njëri te për të madhë, një arkitekt lufte, një, jo një që smerë vesh nga lufta, e thëresi në lufte dhe merë gurin e parë që ti dali, e të thot do luftoj me gur e me sfurk, e me lopat, me qartë më dali. Jo, jo, a i ishte profesionist, a i dinte të luftonte, a i dinte të mbante armët e luftës, dhe kështu e ftojnë Izraelin. Dhe Izraeli u zvoglua kaq shumë kur pa armikun e tij kaq të madh. Kaq i madh ju duk armiku sa një popull i tërë u zvoglua. Atyre ju iku kurajua. Sekreti i gjithçka në jetën tona që i ligu kërkon të bëj të na heqë kurajon. E dini ju, un kam njohur burra që janë kaq të fort, kaq të mëdhenj me muskuj kaq. Por kur kam folur me ta, ata janë nën panik atakën, ata janë nën depresionën, ata janë kaq të rrëzuar. Pra, madhësia e trupit nuk do të thotë gjë fare. Kur i ligu kap zëmrën tënde, ai ka kapur identitetin tënd. Kështu që gjithë forca jote, gjithë zgjuarësia jote, është bërë kaq e vogël. Kështu ndodhi me Izraelin. Kur ata shkuan në luftë, dhe thanë, filistejt, ne i kemi mundur gjithmonë. Gjithmonë ne do t'i mundim filistejt. Ne jemi popli Zotit dhe ne do të fitojmë. Po kur ata panë Goliathin, atyre ju duk armiku kaq i madh. Ata patën frik. Ata patën kaq frik. Dhe me njerë u të kurën. E dini ju, atyre ju voth identiteti. Atyre ju voth uniteti. Atyre ju vodh kurajua. Edhe kështu sepse po të kishin kurajon, a e dini ju që një ushtri me milingona rëzon dhe ha elefantin më të madh. Pra një ushtri me milingona ha dhe elefantin më të madh. Por, kur ju ikën zemra, ata nuk guxojnë as të bëhen bashk, as nuk guxojnë as të punojmë bashk, as të luftojmë bashk. Prandaj, kështu të dashur,
ata pangoliathin dhe me njerë ju fut frika. Me njerë u zvogluan, me njerë e humbën kurajon. Dhe çfar bën? Ata u toroqen. Dhe djalli kur e kupton, djalli kur e kupton që të tulat, atëra i bëhet akoma më fort. Kur ai e shikon që ti i hape një derë në zëmër, atëra i fillon dhe me njëherë fillon sjell dekurajimin, sjell frikën, panikun, aq sa ti nuk di ku të fshesh. Të dashur, unë dua t'ju them, Orjesa, zëri është në rregull, e ke mbyllur ti mikrofonin. Dil dhe hap edhe një herë. Dil edhe futu edhe një herë. Pra të dashur, çfarë bëri Iligu me popullin e Izraelit? Ai tregovi që ishte i madh, që kishte një zë të fuqishëm, që Izraeli nuk kishte shans kundër këtij Goliathit. Dhe një popull i tërë u demoralizua. Kështu demoralizohemi edhe ne. Kur ne shikojmë që gjërat na kanë dalë jashtë kontrollit, me një herë ne humbim të ruan. Me një herë ne fillojmë, bëjmë veprime, i marrim vetë vendimet, sepse ne themi, ok, mos duhet të bëj këtë, mos duhet të bëj atë, mos duhet të bëj këtë, dhe kështu futemi në një rrëmuj. Kur ne humbim të ruan, të njëjtën gjë u bë me popullin e Izraelit. Një popull i tërë u tulat, sepse dikush, një armik që ishte kaq i madh, filloi po thërriste kundër një populli të gjithë. Kështu vjen Iligu, edhe ai vjen dhe flet kundër teje. Ai vjen dhe sjell problemin e madh kundër teje. Ai vjen dhe të heqi kurajon. Unë dua të të them se si ti ta fitosh edhe një herë kurajon. Se si ti ta mundësh Goliathin e jetës tënde. Se si ti ta mundësh problemin që ti ke tani. Çdo problem, ju duhet të kuptoni, çdo problem rrenjën e ka në botën shpirtërore. Kështu ti shikon pemët. Ti shikon pemë të mdhaja plot. Po aja shikon rrenjën. Rrenjën ti nuk ja shikon. Pema fillon që poshtë në tokë. Dhe ti nuk ja shikon do të rrenjën. Ti shikon vetëm pemën. Çdo gjë që ti e shikon që ekziston, ka filluar që poshtë në tokë. Ti nuk ja shikon rrenjën. E me gjithate, ajo rrenja e mban. Kështu është dhe në botën shpirtërore. Pra, nëse ke një problem, ka filluar ky problem që në botën shpirtërore, ti thjesht po e shikon tani. Dhe si mund të shkulësh një barisht që të mos ekzistoj më? Ti prej sa të duash. Prej sa të duash. Kush e ka shikuar një arë? Që kur unë jetoj këtu, vinë këtë rushat dhe mbjellin arra. Nëse unë nuk e shkull arë ata arën me rrenjë, prej sa të duash, ajo arë vetëm do të mbi, vetëm do të mbi, nuk shuhet asnjëherë. Pra çfarë është, ti duhet ta shkullësh me rrenjë. Kështu është dhe në botën shpirtërore. Nëse ti nuk i shkull gjërat me rrenjë, nuk i izolon, nuk i blokon, nuk i than, që në botën shpirtërore, atëherë asnjëherë ato nuk mund të thahen në botën fizike. Dhe çdo problem që ti ke sot ka filluar në botën shpirtërore. Dhe njëherë unë ju thash tje që shumë gjëra që ne jemi duke kaluar sot nuk ka të bëj fare me ne. Nuk ka të bëj fare se ne kemi mëkatuar. Por sepse Iligu ka gjetur zemrat e paraardhësve tan që i ka hapur dyert. Ka gjetur zemrat e paraardhësve tan që i kanë hapur dyert për mëkatet që ne po vuajmë sot. Ishte Ester. Ester ishte nga fisi i Kishit,
nga fisi i Saulit. Saulin e thiri Zoti dhe i tha, ti do t'i shuash të gjithë njerëzit e ati vendi. Po kur Sauli shkoj atje, ai i dolën disa njerëz para dhe ai tha, po i lë këta të jetojnë. Vendosi vetë me mendjen e ti, pra më katovi kundër Zotit. Dhe vjen Hamani, Hamani ishte pikërisht një trashëgimtar i ati fisi që Sauli la. Dhe kë luftovi pikërisht fisin e Kishit, Saulin, Estën dhe Mardokain. Pra, këto dy fise u takuan pas sa brezash? Pas gati 4 brezash, ata u takuan përsëri për të përfunduar luftën e filluar 4 breza më parë. E kuptoni se sa të thella janë gjërat? E kuptoni se sa të thella janë gjërat? Shumë sëmundje që ti ke. Dhe ti thua, Zot, ku kam mëkatuar? Zot, ku e kam hapur derën? Se çdo gjë kërkon një portal të hapur për ty, një derë të hapur. Ndryshe nuk do të futej. Dhe ti e pyet veten çfarë kam bërë? Dhe un po të them, shumë gjëra nuk i ke bërë fare ti. Po janë mallkimet e trashëguara. Ligji thot deri në 4 breza. Edhe më shumë. Nëse nuk del një njeri në familje që ndërhyn në emrin e Jezus Krishtit, për ti prerë këto mallkime, ato do të vazhdojnë gjithmonë. Ato do të vazhdojnë gjithmonë dhe nuk ka prerje të mallkimeve përveç se në emrin e Jezusit, përveç se në gjakun e tij. Sepse vetëm Jezusi e ka të drejtën të hapi dhjatën e re, të hapi epokën e re, të hapi testamentin e re. Pra, të hapi një rrugë të re për ty dhe familjen tënde. Prandaj, Zoti thot, kushdo që të rret emrin e Jezusit, do të jetë i shpëtuar. Dhe në asnjë emër tjetër nuk ka shpëtim. Nuk ka shpëtim për shpirtin, nuk ka shpëtim nga mallkimet e trashëguara. Pra, të dashur, në Krishtin ka çlirim, ka shërim, ka jetë. Edhe ky problem që ti je duke kaluar, Kristi të mjafton për të sfiduar Goliathet e tua. Shiko se si veproi Davidi. Si veproi Davidi. Ai vjen dhe shikon gjithë popullin e Izraelit të izoluar. Gjithë populli i Izraelit plot me frikë. Vjen një djalë 17 vjeçar. Një djalë 17 vjeçar, një bari, vjen plot me pasion. Ai se dinte se çfarë ishin duke bërë këta. Ai nuk ishte qenë në kishë 30 vjet dhe ti ishte veshur plot me frymën religjioze. Ai nuk ishte qenë në kishë me gati 20 vjet edhe ne kemi rregullat tona kështu. S'kishte qenë ai se kishte idenë këtyre gjërave. Ai ishte plot me zjarr për Perëndin, ai ishte plot me zjarr me Krishtin, ishte i mbushur plot me të. Dhe ai vjen ashtu siç ishte, plot me zjarr. Dhe shikon një popull të tërë nën frikë. Dhe ai thot, "Çka keni frikë? Pse jeni bërë kaq të vegjël? Kush është problemi juaj?" Dhe shikojeni. Shkon Davidi dhe lexojmë tek Reshti 1 Samuel, kapitulli 17, Reshti 23. Dëgjojeni pak. Ndërsa po fliste me ata, ja ku doli nga radhët e filistejnëve, ai kampioni, Goliathi, filisteu i Gathit, që mbante emrin Goliath dhe përsëriti po ato fjalë. Pra, fjala thot që Goliathi përsëriste të njëjtat fjalë. Djalli përsërit gjithmonë të njëjtën strategji. Të njëjtën strategji për të gënyer, për të mashtruar, për të vjedhur, është gjithmonë e njëjta strategji. Atë kanë ndjekur gjithmonë. Çdo i krishterë që e kupton strategjinë e tij, di vetëm mbrohet. Okej? Okay? Dëgjojeni pak. Atëherë dhe tha të njëjtat gjëra. Tër njerëzit e të Izraelit meta para të dhe atë njëri ikën para ti dhe u hyri një frikë e madhe. Njerëzit e Izraelit thoshin, e kemi parë këtë njeri që shkon për para,
A i shkon për para për të vënë në provë sedrën e Izraelit. A i që do të avras, kushto qoftë, tani Izraelitet flasin me njëri tjetrin dhe thonë, kushto që do të avras, këtë njëri do të shpërblet me pasuritë më dhaja nga mbreti. Ky do t'i japë për grua bijen e ti dhe do të përjashtoj familjen e ti nga çdo haraç. Pra, njerëzit po flisnin me njëri tjetrin. Dhe po thoshin, ej, kush do t'a vrasi, Goliathin do t'mari një shpërblim. Kështu, Davidi dëgjon, thot, aha, moment, marke një shpërblim, po të vrasësh Goliathin. Me njerë, Davidi ndalon, dhe vetet e këta që po flasin dhe ju thot, më falni, çfarë do t'i bëjnë ati burri që do të vras këtë filiste dhe do t'a largoj turpin nga Izraeli? Po kush është ky filiste, ky parreth prer, që guxon të poshtroj ushtrin e Perëndisë së gjallë? Davidi e dinte që kjo ushtri është e gjallë se ka Zotin. Davidi e dinte, por foli një njeriu që është gjithmonë në një burr, ta zëm një martes, nëse një grua është e martuar me një burr diktator, me një burr që e ofendon, me një burr që e shan, me një burr që nuk di të thot kur një fjalë të ngrohtë, me një grua që në fillim e ka dashur këtë burr, në fillim e ka dashur shumë, por pastaj e vetmja gjë që e mban është frika. Edhe frika e mban deri në një farë kohë. Dhe vjen një moment dhe thot, vdekja më e ëmbël se jeta. Vjen një moment që nuk i dhimset më asnjë gjë. Kështu kishte arritur Izraeli. 40 ditë rresht të dëgjonte, të shara, frikra. Izraeli e kishte humbur zemrën komplet. Dhe ja ku vjen Davidi, që s'kishte eksperiencë. Davidi nuk kishte qenë nën këtë presion të vazhdueshëm. A i kishte qenë me Zotin, në një kontakt të fort me Zotin. Dhe a i vjen, shikoj, ky shpërblim ishte për të gjithë. Këtë shpërblim e dinin të gjithë Izraelitët që kush vret këtë filiste, do të marri grua, vajzën e mbretit, dhe plus do të ketë favore kaq të mëdhaja. Ata e dinin, por presioni i tepërt ju kishte vjedhur besimin, ju kishte vjedhur kurajon, i kishte zvogluar të gjithë. Prandaj, është shumë e thjesht i thuash një gruaje që është në një presion të vazhdueshëm, me një burr që ushtron gjithmonë presion, dhunë psikologjike, dhunë me fjalë, dhunë ofenduese. Është shumë e lehtë ti thuash, çau dhe lufto, çau. Por shikojeni, ne shikojmë një popull i tërë, ishte nën këtë presion dhe ata nuk po dinin të dilnin. U desh të vinte Davidi për të nxjerr këtë popull. Prandaj sa e nevojshme është që të kemi përbashkësi me njëri tjetrin. Sa e nevojshme është që në faza të caktuara, kur një motra jon, kur një vllai jon është në këtë presion, ai nuk e di më rrugën si të dali prej saj. Shumë vajza po vrasin veten, shumë nëna po vrasin i veten. Pse? Sepse ato kanë arritur në një pikë që nuk e din si të shlirojnë nga ky Goliath. Ky ka ushtruar kaq shumë presion sa ato nuk shikojnë një zgjidhje. Të dashur, shumë e thjesht ti thuash, çau dhe dil, çau dhe lufto, çau dhe guxo. Por ai që është duke kaluar një fazë të tillë ka nevojë për dikë tjetër që ta kapi në shpatullat e ti thot, në këto momente i mbaj unë peshat e tua. Në këto momente jam unë që jam me ty. Në këto momente do të luftoj unë bashkë me ty. Në këto momente, ej, ti nuk je vetëm. Mua më ka nisur Zoti të mbaj krahët, të të ngrej, dhe ne do ta kalojmë këtë fazë bashkë. E kuptoni sa e rëndësishme është i bëjmë luftrat bashk? A e kuptoni sa e rëndësishme është e qëndrojmë bashk? Nëse Davidi nuk do të kishte vajtur e të thoshte, unë do të luftoj për një popull të gjithë, ai popull
tashmë nuk do të kishte ekzistuar. Por, vjen një njëri nga jashtë, vjen një njëri jashtë ambientit ku ishte Izraeli. Dhe ai vjen dhe thot, unë, thot ju të shliroj ju. Dhe mendoja, kur ti e kaq i rrëzuar, ti nuk thua, qa kjo, kjo djalë 17 vjeçar do na shpëtoj ne. Po nuk e shikon çfarë ushtari është ai? Ku i ka mend ky me ku na thot? Ky 17 vjeçar nuk mund të bëj asgjë për ne. Të dashur, e dini pse populli i Izraelit e pranovi këtë gjë? E ke pyetur veten ndonjëherë si mundej një mbret i madh, një popull i madh të dorëzohej në duart e Davidit? A ke pyetur veten? A ke parë një njëri të trishtuar në maksimum? A ke parë një njëri pa pikë shprese? A e ke parë? A i njëri nuk shikon sa i madh është njëriu që do vitë më ndimoj? A i nuk shikon sa qyshtek, si do vinë kushtet? A i thot vetëm një dorë. Kushdo që vjen, jam gati ta kap. Kushdo që vjen, jam gati të kapem. Dhe kjo më del shpres, këtë do t'a bej. Pra, është gati të kapit çdo dorë. Të dashur, kështu ishte dhe me Izraelin. Ata ishin kaq të demoralizuar, sa më në fund doli një dhe tha, unë do t'ju çliroj ju. Unë do t'ju çliroj ju. Nuk pyetën me nëse e ka ky forcën për të më çliruar. A mundet ky djalë 17 vjeçar të mundi një Goliat? Jo. Nuk mundet. Ana Kolida, do t'ju them një gjë. Kjo shenja që ti ve, është kjo shenja me këtë. Është shenja e gjarprit kandulini dhe ky besim kandulini do të thot aktivizo gjarprin brenda teje. Ana, dhe të gjithë ju të Facebookut, shikojni pak të shenjën që ka vënë Ana. Ana nuk e nje, thjesht e ka vënë sepse i duket e bukur me ngjyra, por unë dua t'ju them, kjo shenjë do të thot aktivizo gjarprin brenda teje. Prandaj, kur mos qoftë në emrin e Jezus Krishtit, as një gjarpër s'ka të drejtë në trupin tënd, as një gjarpër s'ka të drejtë në jetën tënde në emrin e Jezus Krishtit, dhe të mbuloj me gjakun e Krishtit. Në emrin e Jezusit. Amen. Pra të dashur motra dhe vëllezër, ata ishin shumë të dëshpëruar dhe nuk pyesnin se kush do vinte do t'i shpëtonte. Më në fund doli një zë, than, ok, unë do të kapem pas këti, kjo është e vetmja shpresë. Prandaj unë ju them, i ligu ty të thot, mos shko tek ajo motër, mos shko tek ajo vlla, se nuk ka nevoj për ty. Ti ke 4 muaj besimtare, ti ke 4 muaj në besim, qarë kush të pyet ty, demonët ty të binder, mos shko kotë se së të pyet njeri. Eshtë i ligu. I ligu do që të izoloj ty. I ligu do që të ngushtoj jetën tënde, që ti të mos bësh atë për çfarë Zoti të ka thirrur. Dhe unë dua të them ty, ji një goj që lufton për motra dhe vlezrit e tu. Ji një zemër që lufton për motra dhe vlezrit e tu. Ji një kra që ditën bash dikë që në një moment po kalon një fazë të vështirë. Ji një David. Ji mos thuaj që jo let vetë andimoj dikush tjetër që ka kohë në besim. Le kisha e ti mu le të bëjt qatë të doj kisha e ti. A e shikon ti, ne themi, ata ishi një shoqëri, një popull i tërë. Dhe të gjithve, ju kishte rënë frika. Pra mos thuaj, është në kishën e Tiranës, nuk kam punë të bëjnë, le të merren vetë kisha e Tiranës, le të merren vetë me te. Nuk kam punën, ajo vetë në një kishë. Jo të dashur. Asnjëherë mos i izoloni njerëzit ku janë dhe ku vënë. Ne jemi bijtë e Perëndis të gjithë. Dhe atë që ke ti, nuk e ka i tjetri. Prandaj dhe kishte kaq shumë fuqi prezenca e Davidit. Sepse Davidi nuk ishte nën presionin e frikës. Dhe shiko se çfarë Davidi bëri. Davidi dëgjovi më njëherë shpërblimin. Po ata ishin pakur kaq shumë sa jo shpërblim, po ça tu jepni nuk u hynte më në sy. Kurse Davidi vjen dhe fokusohet
Thot, wow, gjithë këtë shpërblim do marri ai që do vrasi Goliathin? Po, do ta vrason? U bë ai të ngrihet kundër Zotit? Po ne jemi populli Zotit dhe un do ta mund ata. Pse? Sepse u fokusua tek shpërblimi. Dije motra ime, çdo gjë ka një shpërblim. Shumë të krishterë mendojnë të punoj për Zotin, ç'a shpërblimi do ke? U lodha, s'kam kohë, s'më del kohë të bëj këtë, ole ta bëjnë të tjerët dhe harrojnë. Për çdo gjë njerëzit do shpërblem. Ashtu si ti punon dhe merr një rrok këtu në tokë. Në çdo gjë funksionon me shpërblim. Çdo gjë. Edhe ai që punon në këtë botë për Krishtin, edhe ai në botën tjetër do të ketë shpërblimin edhe në këtë botë. Si mendon ti, se Zoti të zgjedh? Ti punon për Zotin dhe Zoti thot: "Hajde dil si të dil, bëj si të bëj dhe kur të kthesh, ktheu si të kthesh." Jo. Zoti ata që thërret i mbron, i bekon, i ruan, i udhëheq, ju vë engji special, ju vë mbrojtës special, i udhëheq në lavdi, i mban, i mbron, sepse ai e di janë për mua. Davidi e dinte këtë gjë. Davidi e dinte që nuk do të shkonte në emrin e ti, por në emrin e Perëndisë së gjallë. Prandaj motra ime dhe vllai im, çdo luftë që ti kërkon ta bësh vetëm, do të thotë të rriqu. Çdo luftë që ti kërkon ta bësh vetëm me forcat e tua, të rriqu sepse do falimentosh. Por nëse ti shkon në emrin e Zotit, asnjë Goliath i kësaj toke nuk është më i fortë dhe më i madh se Zoti jon. Zoti jon është i fuqishëm, Zoti jon është i madh, Zoti jon ka krijuar gjithçka dhe asnjë krijus, asnjë krijes nuk është më i madh se krijuesi. E pra, Davidi u fokusua tek shpërblimi. Por gjithmonë që ti do të fillosh të punosh me forca, ti merr një mision ose merr përsipër të bësh diçka, menjëherë ligu do gjej afër teje një njerëz që ti e do, një njerëz që ti e vlerëson për të të hequr guximin. Për të të hequr guximin. Si vepron ai? Fillon gjithmonë nga njerëzit e familjes. Gjithmonë. Shikojeni pak se çfarë ndodhi me Davidin. Davidi me njerë ju ngrit zëmra mal, do t'a vras Goliathin, po do t'ja pres kokën Goliathi, do shpëtoj popullin, do t'a shpëtoj. A? Davidi, 17 vjeçar, një bari, një çoban, vjen thot, do t'a vras Goliathin. Dhe, e kishte vendosur Davidi në zëmrën e ti, do t'a bëj, do marr shpërblimin, u zgjidh puna. Por vjen Eliabi, vëllai i madh i ti. Vjen vëllai i madh dhe e dëgjon Davidin që po fliste me njerëzit. Dhe Eliabi, vëllai i madh, u zëmrua me Davidin dhe i tha: "Përse erdhe këtu? Kujt ja le ato pak dele në shkretë të tirë?" Pra, ai fillon direkt me ofendime. Ai nuk vjen si një vëlla që thotë që: "Ej, vëllai i dashur, dëgjo, unë të dua ty, ti e vetëm 17 vjeçar. Edhe të lutem mos e fillo këtë punë." Edhe kjo nuk ishte nga Zoti, por ai zgjodhi atë mënyrën çak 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 për t'i prerë këmbët që të mos vazhdonte më në kuptimin shpirtëror. Pra gjithmonë që ti fillon, pse është kaq e rëndësishme të mos ta hapësh zemrën kudo dhe me këdo për vizionet e tua. Kjo i bën njerëzit të falimentojnë në shumë gjëra. Kjo i bën njerëzit të thrasin zilin, inatin, xhelozin dhe të izolohen planet e tyre. Për para se ti t'ju kesh dhënë drejtim gjërave, ti duhet t'i rritësh gjërat në zemrën tënde. Kur ti e di dhe e di dhe e di në zemrën tënde që ti do t'a bësh këta dhe asnjë gjë më nuk të ndalon, atëherë ti mund të hapësh gojen dhe të thuash: "Ej, unë do të bëj këtë, unë do të ikin Gjermani, unë do të filloj një punë, unë do të hedh vizën, unë do të bëj këtë." Por nëse zëmra jote nuk është e sigurt, atër ti nuk duhet të hapësh gojen.
Ky është sekreti madh shpirtëror. Shumë njerëz dështojnë sepse kur ti tregon vizionet e tua. Ti ja tregon mamas tënde, ti ja tregon babait tënd, ti ja tregon motrës tënde, vllajt tënd, ata të duan ty. Ok? Ata të duan ty dhe ata mendojnë që duke të thënë ty të futur frikën, ti nuk do ta bësh sepse mendojnë se të mbrojnë ty. Në të vërtetë, ti vret vret fantazin, vret shpresën tënde. Prandaj, gjithmonë kur ke diçka shpirtërore, kur merr një vendim, kur do të bësh diçka, fola atë me një njerëz që ti e di që është prej Zotit, që ti e di që do të jap një fjalë prej Zotit. Okay? Kurse familjarët janë njerëzit e gabuar. Janë njerëzit e gabuar ku ti vete dhe ju thua do shkoj pse më këtu do bëj këtë, sepse ata mendojnë si ta mbroj, jo se s'të duan ty. Ata të duan ty por në një mënyrë tjetër. Ata thonë ta kem në kontroll. Ta shikoj këtu, ça bën këtu. Jo me vizionet e tua. Pra, kur ti i ke vënë vizionin e tua tënde, e ke 100% në zemrën tënde. Atëherë ti mund të thuash unë kam vendosur kështu, do ta bëj. Pastaj të thon, po është ky rrezik, janë tjetër punë. E kupton? Ti e di në zemrën tënde, është nga Zoti, është prej Zotit, Zoti do më mbroj, Zoti do më udhëheq, sepse ti e ke marr konfirmimin nga Perëndia. Kurse ti i thua direkt vizionet e tua, pse shumë njerëz janë kaq të izoluar? Pse? Sepse i ligu përdor pikërisht motrat, vëllezrit, prindrit për të izoluar jetët e tyre. Të njëjtën gjë kërkovi këtu Eliabi. Ishte vllai i madh që jo vetëm që s'donte të bënte këtë punë, por e ofendon dhe i thot ato pak dele. Do me thënë ti, i Zoti je vetëm për 5 dele të ruash, se gjë tjetër ti s'di të bësh. Okay? Në këtë kuptim, pse erdhe këtu? Kujt ja le ato pak dele në shkretë të tjerë? Unë e njoh krenarin tënde dhe ligësinë e zemrës tënde. Wow, çfarë ofendimi. Ke zbritur këtu për të parë betejën. Shikojeni një çik. Pra, sa e akuzon vëllai i madh? Çfarë e rëndon në zemër vëllai i madh? Si i thot, në radhë të parë, je i Zoti vetëm për pak dele të mbrosh atje në shkretë të tjerë. Së dyti, si ofendon? Ti e krenar, ti e i lig në zemrën tënde. Ti ke ardhur të shikosh luftën si vritemi ne këtu. Wow! Wow! E shikon, është vëllai. Nuk ishte bota. Nuk ishte bota. Ishte pikërisht vëllai. Ti duhet dhe të dish ku se hodhi në grop Jozefin. Ku se hodhi? Ishte familja. Ishin vëllezrit që hodhën në grop. Pra, të dashur, ju thoni ndoshta që familja ime, si familja ime më kanë vrarë shumë, ne poziremi për një copë tokë, ne poziremi për një murë, me vllajin tim, me motrën time, me këtë. Të dashur, historia e tregon që kështu ka qenë gjithmonë. Gjithmonë. Por me ne nuk duhet të jetë kështu. Me ne, Zoti ne na mëson ndryshe, Zoti na mëson siç bëri Davidi. Shikojeni, a ja kthevi Davidi vllajt të tij dhe i tha, "Ore, ku ti thua kështu ti?" Me kë flet ti kështu, more? Edhe një të nxjerrat të hoben me gur e një t'ja futur në lulet ballit. Kështu do vepronim ne. Ne do thësh, po mua më flet ai kështu, eh? Po ma ka sjell majt hundëse. Çfarë mendon ai se jam unë i vogël dhe unë s'di, ha? Po sa dim neve moj. Por të dashur, Davidi nuk ja kthevi ashtu. Davidi thjesht e respektoj, ktheu kurizin dhe vazhdoj punën e ti. Pra, aq më shumë ne të krishterve, çfarë na mëson Zoti ne? Të bie nga njëra faqe, jepja dhe tjetrën. Të kërkon xhaketën, jepi dhe tunikën. Pra, pozirësh për një copë, për një mur, thuaj merre këtë murin se ta kam falur. Ta kam falur, merre. Janë sa për çfarë poziremi? Për 20 cm vend. Merë 20 cm vend se nuk e dua. Si na tregovi një motër këtu dëshmin që ishte për të ndarë shtëpia dhe tha, po mendoesha
Vllai nuk donte ta ndante me mua dhe ne duhet të vinim në gjyq. Dhe tha, tani çfarë të bëja? Të vija në gjyq dhe të humbisja vllajin dhe të merja gjysmën e shtëpisë apo t'ja lija vllajit dhe të kisha vllajin? Dhe ajo zgjodhi të kishte vllajin. Dhe tha, unë ja fala dhe i thash, ti ta gëzosh vlla, unë nuk e dua. Ta gëzosh ti, sepse unë nuk e dua. Dhe as disa muaj më vonë, asa i del viza për në Itali, sot është në Itali me shumë merë më e bekuar se sa do t'ishte në Shqipëri. Pra, Zotin e na mëson, kur mos u mbaj fort në gjërat materiale. Kur? Nëse je ti duke u zën për një pjesë të shtëpisë. Fale. Lerja vllajt tënd. Një djalë që njofun, që a i desh vdish, sepse a i kishte nisur lekët të vllajt dhe i vllajt kishte ndërtuar shpinë, kishte hedhur në emrin e ti, ky që kishte nisur lekët na azja, azja, azja. Dhe ky djalë ishte çdo ditë duke luftuar me vdekjen, me smundjen, terisa i thash, falja vllajt tënd, falja shtëpinë. Pa i tha, janë 30 vjetë punë që unë kam punuar dhe i kam futur të kajo shpi. Dhe unë i thash, dhe gjo më thuaj, atëherë, çfarë është më mirë për ty? Ta kesh shtëpin dhe të vdesësh, a do të amarrë shtëpin me vete? Ja u kam thënë 100 herë, shikoj mishin, ka ndo një gjep sekret që ta qash edhe ta futësh shtëpin e ta amarrësh me vete? Ka? As një gjep special. As një zinxhir special që ti i fut gjerat dhe i merr kur vdes. Asgjë, gjitha xhepat mish jashtë mish. Dhe më e keq jashtë, edhe sikur ti fshesh këtu në mishi, do vdesësh, do t'i han krimbat poshtë në tokë. Sepse fjala thot, nga toka vjen, në tokë do kthehesh. Pra, nuk i merr prap me vete. Aja vlen të shesësh shpirtin tënd, jetën tënde për një copë tokë, për një shtëpi, e do shtëpinë. Lerja. Për këtë djalin që një vendim shumë i madh. Sepse ai tha, atëherë mua më duhet të iki me qera kur un kam bërë shtëpinë time. Thash po. A do të rrosh? A do që Zoti të bekoj? A do që Zoti të hapi rrugë të tjera? Atëherë falja shtëpinë vëllait tënd. Dhe ai e beri. Lavdia i qof Zotit e beri. Dhe i shkoi ta para ca ditësh si e tha, më mirë se kaq nuk kam ku të shkoj. Lavdia i qoftë Zotit. Pra, ku ne japim shpirtin ton, ne japim penkjet të tona. Nuk ja vlen për asnjë njeri. Sidomos për vllajin tën, sidomos për motrën tënde, sidomos për prindrit e tu. Thua ti po më bën si budall, ne shqiptarët kemi këtë. U lodha se më bëri budalla. Mua po më bën budalla. Më zhvatin lekët, më bëjn këte, më bëjn atë. Unë budalaj, unë baj këte, mbaj vllajin e vogël, mbaj motrin e vogël, mbaj këte, mbaj atë. Unë budalaj i familjes, më bëm për budala. Unë po ta them ty, budala në syte tu, po budalajin, Zoti e mbron, e bekon, i hap rrugë të reja dhe ata që përfitojnë, ata që të shfrytëzojnë ty, ata i kanë të gjitha rrugët e mbyllura. Gjithmonë është kështu. Ky është realiteti, duam apo s'duam ne, çdo njeri që shikoj ti vetë me sytë e ty, ty të duket sikur ata që ta kanë pasur me hile, sikur u vete më mirë. Shikoj një çik më thellë. Mos e bëj si puna atyre pikturave, unë shkova tek një për vizit, tek një vajzë që unë i kam dhënë një shtëpi me qera faktikisht, edhe ajo do ndronte shtëpinë, do shkonte në një hyrje tjetër që nuk e paguante dot këtë se ishte pak shtrenjtë, dhe po kërkonte një tjetër. Dhe unë shkova atje me burrin tim. Edhe unë pash ato pikturat dhe thash, ua sa të bukura këto pikturat, plot me jetë, mu duken mua. Edhe thash, ua sa të bukura këto pikturat. Dhe unë thot mua, zonja Alketa, ndalo pak, të lutem ndalo jo më shumë se një minut në një piktur, shikoj dhe flasim pak. Pra, okej, thash unë, kur unë po e shikoj atë pikturën, unë pash vdekje, pash si bebe të groposura, si lulet që mbish të mbira mbi bebe, si kshu gjaki mbledhur dhe i qarë, si shumë rëmuj. Thash me të vërtet, shumë të çuditshme këto pikturat. Tha jo po dhe unë dua të tregoj. Kjo grua që ka bërë këto pikturat, ka bërë jetën e saj. Ajo nuk ka mundur të lindë fëmije, fëmije t'i vdisnin gjithmonë në shtatë zani. Edhe ajo ka bërë shtatë zanit në piktura.
vdekje në piktura. I kishte veshur me ngjyra që ti nuk e kuptoje. Ngjyrat tregonin jetë. A? Po ti po mos vje në thellësi, ti e haja ata. Dhe unë për vete, kur nuk vajta unë që s'marr vesh fare nga këto piktura, këto që janë këto, e the, dhe unë për vete pash ngjyra, thash, ua sa bukure, këto janë ngjyra. Edhe ajo me vedie i kishte futur në shtëpi. Dhe në dhomën e gjumit kishte vënë një zhabë të zezë. Dhe unë i thash, më fal. Tani ndaheshe nga burri. Pas 15 vitesh dhe i thash, as fëmi, thash, më fal. Ti që e njot ke jetën e kësaj dhe ke marrë këto piktura. Shikoj jetën të ndë si e ke. Ti s'ke fëmi, ti po ndahesh, një falimentim dhe mban akoma këto piktura. Pra, shikoj një se si ju hapet rruga të keqes. Ok, ti ja hap rrugën të keqes në mënyrat të ndryshme. Ajo ja kishte hapur rrugën me këto pikturat me jetën e dikujt tjetër që ajo i kishte dhën autoritet në shtëpinë e saj. I kishte dhën jetën jetës së një piktoreje që ajo i kishte bërë idhull. Ajo i kishte pikturat e saj, i kishte bërë identitetin e saj. Dhe jeta e saj piktores ishte demonstruar konkretisht në jetën e saj. Pra të dashur, nëse ne ecim sipas ligjeve të Perëndisë, Perëndia do të na bekoj sipas ligjit 28, ligji për të rinj 28 thot, nëse ti dëgjon zërin tim, thot Zoti, unë do të bekoj. Pra zëri Perëndisë thot, mos u zirë me vllajin tënd, mos u zirë me motrën tënde, mos u zini për gjërat materiale. Ti thua nuk munde. Ti po e bën si babai një motrës tonë në besim, i cili kishte një shtëpi. Ai u kujdes për prindrit, ai i bëri të gjitha. Kishte tre vëllezër. Vëllezrit e tij asnjëherë nuk dhan asnjë gjë në shtëpinë e tyre. Por kur vdiqën prindrit, ata erdhën të tre dhe mendoj shtëpia kishte vetëm një dhomë e një kuzhinë. Erdhën të tre vëllezrit dhe than, të ndajmë shtëpinë më tresh se na takon të treve, jemi tre vëllezër. Ata kur nuk vun asnjë gjë dorë aty. Okej? Okay? Dhe ky baba i kësaj shoqes u trishtua kaq shumë. Kaq shumë. Unë kam folur vetë me të. Unë i thash të lutem, fali vëllezrit e tu. Rita, Rita, ta taftojnë qikritën. Hajde mu i Rita këtu. Kamiku, mu i kamiku. Ta të presin do vi Rita. Haleluja, sa bekim është kjo vajzë. Pra të dashur, unë fola vetë me atë baba dhe i thash të lutem, fali vëllezrit e tu. Lërja shtëpin, ik me qera, nëse ata e duan, lërja. Pensionin që ti ke, do t'a paguash. Të dashur, a i thoshtë unë e kam bërë vetë shtëpin, ata s'kam futur kur një lek, brënda 6 muajsh a i vdiqë. Ndërrovi jetë për 6 muaj. Aja vlen të lesh jetën për mure shtëpie? Aja vlen të ruash inatin tënd, të ruash krenarin tënd dhe kam punuar, lëri moj motra ime, lëri mor vllai im, sepse Zoti do të hapi ty rrugë më të mëdhaja. Bekime më të mëdhaja. Ata që e kanë zëmrën ashtu, ashtu do rrinë. Ti e di, kush u bë mbreti këtu? U bë Eliabi apo u bë Daviti? Më thuaj pa kush u bë. Kush u bë mbreti? Pra, mbreti u bë Daviti, nuk u bë Eliabi që ofendovi Davidin. Ok? Pra të dashur, mbreti u bë Daviti, jo Eliabi. Edhe njerë, unë po ta them ty, si veproj Davidi me Eliabi, vëllai ti i madh, a i e ofendovi, a i e shavi, a i e nëndlerësovi, a? Dhe këtu nuk thuhet që ai e mori më njan vëllain e tij dhe i tha, dëgjoj vëlla, ti bëjmë gjërat një çik në fshehtësi, mos ta marrim vesh të gjithë. Ai nuk e bëri në fshehtësi. Këtu nuk është shkruar që e hoqi më njan Davidin dhe i diskutovi gjërat. Jo, u than hapur gjërat. Okej? Okay? Dhe në sytë të gjithëve ai e ofendovi vëllain e tij. Por çfarë bëri Davidi? Davidi këtu është shkruar, ai u kthye, thjesht i tha, çfarë të kam bërë? Nuk ishte thjesht një pyetje bëra. Do më thënë nuk i tha, ka ofendon ti ore? Po se i qënge ti vla i madh dhe u bra me rakun, se i qënge ti vla i madh, si kemi mësuar ne tani të themi, po mbaj me vendin ten me motre dashur, qënke e madhe e vogla,
Më mban me buk, s'më mban me buk. Unë mbaj veten time me buk. Kështu që të lutem shumë bëllë gojnë, hajde, në shpitën dhe. Dhe, ne jemi mësuar të themi direkt morë, shko shpitën dhe, hajde, hajde, shpejto. Kurse Davidi me një përullësi i thotë, po që bëra? Nuk ishte vetëm një pyetje bëra. Pra, nuk i tha ko ofendon ti. Nuk i tha morë, po me kë fletë kështu ti? Me kë fletë ti? A nuk e ditë ti që unë jam vajosur? Unë jam vajosur si mbret? Davidi ishte i vajosur këtu. Mos harroni, Davidi ishte vajosur si mbret shumë kohë më përpara. Pra Davidi i kishte të gjitha arsyet për t'i thënë Eliabit. Sht, mbyllë gojën, se unë jam mbreti jot. Edhe sa të bëhem mbret, të parin ty. Po, ky i madhi ma ka sjell. Si themi ne, ky i madhi ma ka sjell, majtë tundës ma ka sjell. Sa të bëhem mbreti mo, do ta nis më të punoj arat e mia ditë për ditë. Po deshi, zdeshi, do ta edukoj një çik mirun. Por Davidi që kishte zëmrën e Zotit, edhe Eliabi e kishte inat për zëmrën që kishte Davidi. E dini ju? Pikërisht për dhuntit që ti ke, i ligu të shan. Pikërisht atë forcë që ti ke, atje i ligu të kap. Shikojeni, forca ime, po ja u them, është në jetën time ka qënë gjithmonë zëmra një fëmija. E kam pasur gjithmonë një zëmër fëmija. Dhe pikërisht këtu mua më ka luftuar i ligu sa s'ka me. Mamaja ime deri sa unë kam vajtur 35 vjeqe. Më ko, vetëm e këtë fjalë, ti e si fëmi. Ha mu se ti si fëmije, sa më thoshte kështu, mi kishte kapur telat që unë të unë bja durimi, se unë doja tisha e madhe më, doja tisha, mos më thoshin fëmi, po thosh në alketa, grua e pje, kur sa i thot fjalët alketa, çak, çak, se unë mendoja që ti ishe si fëmi, të kishe një zëmër fëmije, nuk është mirë. Dhe ka që shumë luftoja kundër kësaj fjale. Dhe sa diskutoheshe një gjë, mu po tre lafe do thoshin me mamën time, lafi katërt ishte, ti e zemër fëmije, ti fëmi ngele, të rjetën të ndë, ti fëmi. Mbyllja telefonin unë, qaja dy orë, kjo mamaja më ka bërë borç, mi ka fajt, ajo zdi që tjetër vetëm të më ofendoj mua, unë ishte ofendimi më i madh për mua. Më thosh e kështu, i kisha lënë gjitha, gjitho gjabre që beja Elia në gjysë, po më thosh e, jesi fëmi. Pra, edhe Eliabi e dinte forcën që kishte Davidi. Ishte pikërisht zëmra e mirë e ti. Zoti thot, unë qeta Davidin si pas zëmrës time. Dhe ku e luftovi i ligu? Pikërisht me zëmrën. Si i tha, unë e një krenërin dhe liksin të ndë. Për çfarë zgjodhi i Zoti Davidit? Sepse Davidi ishte i përulur, Davidi kishte një zëmër si pas Perëndis. Çfarë zgjodhi i ligu për ta luftuar? Pikërisht ato që Zoti donte tek ai. Shikoj veten tënde. Të thërras tani të shikosh veten tënde. Kush janë fjalët që njerëzit të luftojnë ty? Me çfar fjalësh të luftojnë? Mos të thonë për shumë, ti kalamangele. Po ti smervesh, ti tutkun e tutkun. Si e kemi në shqiptarët, asë një njeri tjetër se kam parë, unë të në Gjermani të abej. Ne shqiptarët e kemi me autoritete, me vepra, jo ashtu, ne i themi kështu ngele, dërras e dërras tutkun, tutkun ngele. Edhe, ose ti e naive, po ta ma, ti e naive, ti smervesh, ti kur smëson, ti smësove asë njerë, ti s'qave njerë, ty të përdorin të tjerët, po, ty të përdorin të tjerët, u, e nkela si të kuptoj, këto ishin fjalët që mua gjithmonë më thueshin. Ti ngele fëmi, ty të gjithë të përdorin. Ty asë njërë je naive, të gjithë të përdorin të hedhin, ti prapë vete flet me njerëzit, ti zdi të mbashinate, ti zdi të ruash krenarin, ti s'ke personalitet. Këto më thoshin mua konkretisht, ha? Konkretisht. Dhe, këto ishin forca ime, po nuk e dija. Lafti sotit. Pra, shikojni pikërisht tani. Ku me çfarë të luftojnë ty njerëzit? Kush janë fjalët që të thonë ty? Unë po të them, ajo është forca jote. Kur të thonë ti je naive, pikërisht Zoti e do
atë pafajsin të ndë. Zoti e do pafajsin të ndë. Kur të thonë njerëzit të përdorin, Zoti e do gatishmërinë të ndë për t'i shërbyer njerëzve. Ose ti s'kuptove asnjëherë, Zoti e di që ti di të kuptosh gjërat e thella, prandaj ligu e di që ti ke kuptuar gjërat. Ti di të kuptosh gjërat dhe të zgjedhësh rrugën e dur. Dhe si ku provoni ligu për të të thënë ti nuk kupton asnjëherë. Pra, ose shushkë. O lere këtë fjallë shushkë, aman, kjo fjallë shushkë ka qenë fjalla e fjallorit të përditshëm 100 herë në ditë, shushkë, shushkë. Kur e lexova unë çfarë do të thoshte shushkë, ishte njëri i vetmuar, njëri i izoluar. Dhe tani komplet e kundërta e asaj që unë isha. Unë rria tërë ditën vërdall, idhu nga ky shkembe, idhu nga ai shkembe, ngriu këtej, ngriu ande. Ata ajo thoshi shushka, kishte vend aty për shushkë, fare me fare, hiç. Hiç. Por i ligu shikon gjithmonë atë forcë që ti ke për të të izoluar. Ose ti s'di asgjë, sepse ata i futi ligu që ti të besosh që ti s'di, në të vërtet dish kaq shumë gjëra, i di gjitha. Pra, unë kam vërë një gjë. Pikërisht siç u luftua Davidi, të njëjtin stil i ligu ndjek me të gjithë të zgjedhurit. Ai e di kush është forca jote. Forca ime ishte dhe ashtë zëmra një fëmije. Dhe unë kur e mendoj tani që unë qaja qatë u themu njuve, more 35 vjeç vajzë, sa më thoshte mamaja që ti ngele fëmi, unë i kisha tër ditën qaj, e tër ditën si se kuptovi që u rita, unë kam 3-2 fëmi kisha atëre. Kam 2 fëmi si nuk e kupton që unë jam e madhe. E kuptoni ju? Dhe unë nuk e kuptoja që si shte mamaja ime, është i ligu thjesht përdorte maman time. I ligu thjesht përdor te Davidit, vllain e Davidit. I ligu thjesht përdor burrin tënd, thjesht përdor motrën tënde. Pra, i përdor për të të vjedhur ty pikërisht thirrjen për çfarë ti je. Sepse pikërisht ajo është forca jote. Pra, të lutem ose torollake, ë? Torollake, budallaqe, ë, shikojeni të them një të fortë. Në Bibël thuhet kush i thot tjetrit vëllait tënd, vëllait motrës, budalla, do me thënë, a i që nëzjerë këtë fjalë, është që kursa e nëzjerë fjalën, i malkuar. E kuptoni ju? Bibla thot që kush do që thot fjalën, budalla, i thua një tjetëri budalla, që në atë moment njeriu që e thot, jo, a i që ja, jo për atë që ti e thua, po njeriu që e thot, bie një malkim mbi ta. Pra shikojeni ti sa në kurthe na ka futur i ligu, a? Sa në kurthe ka futur njerëzit tanë që gjithmonë thonë budala, budala, budalaqe, budala, torolak, se është e njëjta gjë. Pra, ai që e thot, automatikisht bie një mallkim mbi të. Janë, kështu thot Bibla. E kuptoni? Por Zoti zgjodhi budallent, Zoti zgjodhi ata që smarin vesh, ata me zëmër fëmije, ata që ju duket vetja i dobët, që Zoti të madhështohet në përmjet të doptit. Ok? Prandaj, shikojnë edhe njerë se si Aliabi e luftovi Davidin pikërisht me forcën që Zoti, me atë dhuntit që Zoti donte tek Davidi. Dhe kush ishte ajo? Ishte një zëmër si pas Perëndis. Zoti thotë, unë zgjodha Davidit si pas zëmërës time. Dhe ishte i përulur. Dhe pikërisht këtu, vëllai i tij e ofendon. Prandaj unë dua të them ty sot. A je i mërzitur me motrën tënde? A je i mërzitur me vllain tënd? A je i mërzitur me burrin tënd, me nusen tënde? A je i mërzitur me prindrit e tu? Sepse ata të ofendojnë ty. Ata nuk din të vlerësojnë. Unë dua të them, ti je mërzitur sepse brënda teje, ti e di që ajo është forca jote. Brënda teje, ti po ta kish, po ti ishte e vërtet, ajo që ata thonë, ti nuk kisha arsye pse të mërziteshe. E kupton? Nëse ata kanë të drejtë, nëse mamaja ime, po them mamaja se si ishte mamaja ime, thjesht i ligu e përdorte, nëse ajo thoshte ti je fëmi,
Ti je si fëmi, ti surrite asnjëherë, ti ngele fëmi. Dhe nëse ishte e vërtet, unë nuk kisha pse të kisha një kontradit kaq të madhe brenda vetes time për të demonstruar të kundërtën. E kuptoni ju? Nëse ishte e vërtet, nuk kisha pse të ofendohesha. Okay? Por pikërisht se nuk ishte e vërtet, brenda teje ti ndjehesh i lënduar, ti ndjehesh i vrarë, ti ndjehesh pse më thot kështu? Pse? Sepse është një kontradikt. Është një si ai magneti që shtyn njëri tjetrin, sepse ti e di kjo nuk është e vërtet. Kjo nuk është e vërtet dhe ti lufton për të demonstruar të kundërtën. Por Davidi çfarë bëri? Davidi thjesht i tha të vllajt, ç'a të bëra? Me përulësi, nuk i tha, kujt i thua krenartje? Ore surrat pastiçe. Po un jam mbreti jot ore. A? Qa do bësh ti kur të vire mu mbret? Qa do beshere? Jo, Davidi nuk tha asnjë gjë. A i thjesht u këthyje nga ana tjetër. A i thjesht u këthyje nga ana tjetër dhe qfar bëri? Vazhdoj misionin e ti. A i shkoj dhe i thot u shtarve për sëri. Ju thot për sëri. Më thuaj një qik, qfar do të marri ky njeriu që do të amundi? Edhe ata i than, të marri vajzën e mbretit, shpërblimi, tha Davidi, se diskutoj me, unë do t'a luftoj. Pra, ke dy drejtime një jetën tënde. Motra ime dhe vlla im, ti vetë të jepet çdo ditë mundësia të vendosësh, të dëgjosh të ligun dhe të kthesh nga misioni jot, apo të shikosh anët pozitive që ka thirrja jote dhe të vazhdosh thirrjen tënde. Pra, gjithmoni ligu do të luftoj. Davidi nuk është se kalovi këtë me vllajin dhe i mbaruan problemet. Gjithmonë në misionin tënd ti do të kesh njerëz që të urrejnë, njerëz që nuk të duan, njerëz që luftojnë kundër teje. Gjithmonë. Gjithmonë. Thua ti jo, ndoshta kjo është vetëm për pastorët, vetëm jo të dashur. Unë s'kam qenë pastore deri para 15 vitesh. 14 vitet e fundit jam pastore. Por, për para kësaj isha një njëri normal. Edhe atëherë unë kisha luftrat e mia. Edhe ti, në çdo njëri, ke thirrje apo nuk ke thirrje. Ti ke luftrat e tua. I ligu kur nuk do të pushoj së luftuar i kundër. Kundër teje. Ai do të shikoj për shembull, e shikon që ti e thirrur të bëhesh një dritë në lagjen tënde. Nëse gjithë fisi jot është i varfër, gjithë fisi jot është me frymën e lypjes, gjithmonë vetëm lyp këtu, kush më jep 100 euro në fund muaj të kaloj muajin, kush më jep 200 euro andeja, gjithmonë me frymën e lypjes. Por Zoti ty të ka zgjedhur të thuash, unë jam i përkas Zotit. Unë do të bëj një rrugë tjetër, unë do të thyej frymën e lypjes në familjen time. Dhe unë nuk do të vazhdoj me këtë frymë lypjeje. Unë do të vazhdoj në prosperitet. Dhe çfarë bën ti? Ti organizon gjërat ndryshe se fisi jot, ndryshe se familja jote. Ti thua, ok, Zot, unë do të punoj, ti do të më japësh bekimin, do të punoj para dite, do të punoj mbas dite, derisa të laj gjitha borxhet. Mbarova borxhet, unë do të filloj në prosperitet. Çfarë bën i ligu direkt? Do të thot, i ke mend të time. Po për çfarë rron ti, moj? Vetëm për punë rron njeriu me. Po lere moj motor punën. Po lere moj se nuk ke kohë për vete. Lere punën se nuk të duhet paraja. Që të duhet paraja? A? Edhe, tani ti duhet të zgjedhësh. Të thuash, Zot mi jep forca të reja, sepse kam edhe 200 euro për të larë, kam edhe 100 euro për të larë, edhe 50 dhe mbarova, dhe të mbash fokusin për të ngjitur, okay? Si tek shkallët e Jakobit, mua më ka dhën Zoti këtë zbulesë tek shkallët e Jakobit shumë vite më parë. Edhe kur un pash që Zoti, angjëlli i Zotit i tregovi Jakobit shkallë në Betlehem, në Bethel. Edhe unë e pyeta veten dhe thash, Zot, pse shkallë dhe jo siç kam parë un gjithmonë kështu, zbret një rrezë drite mor vlla dhe Zoti tregon, okay, këtu ngjitesh ti në rrezja e dritës. Pse shkallë? Dhe kjo më ngeli kaq shumë në mendje, pse Zoti i tregovi Jakobit shkallë?
Dhe ja kërkova Zotit disa ditë me radhë, doja një sqarim pse shkallë dhe jo drita. Sepse në sytë e mi, në vizionin e mi im, deri para aktivi, deri sa të më vinte kjo zbulesa në shkalla, unë kisha gjithmonë atë rrezën e dritës, që Zoti zbret në mesin e rrezës dritës, dhe aty ku është drita, humbin ligjet toksore, dhe aty ku është drita, është çdo gjë me ligje shpirtërore. Dhe pse duhet tani, Zoti ti tregonte Jakobit shkallët. Edhe unë kam qenë atë periudhë në një luftë, si i thonë, një problem që po kaloja atë periudhë, nuk më kujtohet mirë çfarë dhe thjesht kërkoja Zotin. Edhe Zoti më tregon këto shkallët, po lexoja Biblën edhe thash pse shkallë mor vlla? Pse jo drita? Pse drita? Edhe e dëgjoj Zotin se si thot. Sepse jeta e çdo njeriu është e varur nga shkallët. Ti asnjëherë nuk ngjitesh naj, është shkallë. Kalon një periudhë, është një pushim. Çdo periudhë ka një pushim. Ke qenë i smur, vjen një periudhë, është pushim. Fillon një sfidë tjetër, një sfidë me financat. Kalon atë periudhë, vjen përsëri një kohë pushimi. Pra, është gjithmonë një kohë pushimi, një kohë kështu qetësie, ama gjithmonë do të kesh sfida. Jeta toksore është e tillë. Është e tillë që ti gjithmonë do t'i kesh këto gjëra. Por problemi është, zgjidhja e problemit është, ti duhet të zgjedhësh çdo ditë kush është rruga jote. Do të shikosh drejt dhe do të thuash, unë do të vazhdoj shkallët lart, unë nuk do kthehem mbrapa. Nga njëherë në faza të veçanta zbret një shkallë. Ja dhe dy, por pastaj me forca të reja ti ngjit shkallët lart. Dhe apo, thua, ike, u lodha, ktheu atje ku isha se isha mirë, qa më duhet mua këto gjëra, i le fare, të filloj unë tani, si më tha një dikush, 50 vjeqe unë të filloj punën tani, po unë s'kam punuar kur, të punoj tani 50 vjeqe, po nuk e bej si kur që të bej. E ke gabim, motra ime, 60 vjeqe bëri patentën, okej? Okay? U fut, tha, në këtë mosh, Zoti e çovi në një qytet të Greqisë ku pa makina ishte e pa mundur, edhe ajo ju luqe vetëm djemve të saj, ju luqe burit të saj, më qo këtu, më qo atje, edhe gjithmonë e varu, dhe thajo, pse unë duhet jem e varu nga këta? Do t'a bëj patentën vetë? 60 vjeqe, ajo bëri patentën, dhe e di çfarë, në çto vend, e nget vetë, dhe unë kur kam vajtur në Greqi, që ishin rrugët kështu, thash, unë mund t'a ngas ku të dua, po këtu nuk e nga sigur që të bëhet. Motra i me 60 vjeqe, çak, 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 se ka problem fare. Pse? Sepse ajo tha, unë do të vazhdoj rrugën. Pra nuk ka mosh për gjërat që ti thua, unë do të vazhdoj drejt Perëndis. Zoti më ka thirrur për gjërat të mëdhaja, Zoti më ka thënë që jam i zgjedhur i ti, dhe unë do të thyej çdo mallkim familjar. Çdo familje e ka një Jozef. Çdo familje. Vetëm nëse ti nuk e merr detyrën. Vetëm nëse ti nuk e merr detyrën, Zoti do kërkoj dikë tjetër nga fisi jot. Sepse un jam i sigurt që kur Zoti hyn në një fis dhe më zgjodhi mua të parën nga gjithë fisi, kështu apo ashtu, un isha e para e krishterë. Dhe lavdia i qof Zotit që un isha e para që thash po Zot. Por sot un e di dhe jam e sigurt, nëse un nuk do ta kisha pranuar këtë thirrje, nëse unë nuk do t'isha në nështruar Zotit, Zotit do gjente një tjetër sepse a i e kishte bërë në plan shpëtimin e fisit tim. E kishte bërë në plan shpëtimin e familjes time, sepse unë e shikoj a i të gjithë motrat e mija, vlezrit, maman ti me gjithë i do, dhe nëse unë nuk do t'a kisha marrë këtë përgjegjësi, do t'ilte një tjetër. Lavdi Zotit që thash po, o Zot lavdi te, o Zot lavdi te. Lavdi te, o Zot, që unë thash po. Haleluja. Pra, të dashur, nëse ti nuk e merr këtë detyrë, Zoti do gjej një tjetër, ndoshta një gjeneracion më vonë se ty. Ndoshta fëmijët e tu, ndoshta, por Zoti ka folur tashmë përderisa ty po të flitet në zemër, përderisa ti je pjesëtar i kësaj kishe, po na ndjek. Do të thotë që Zoti është duke kërkuar në zemrën tënde të thyej mallkimet që ndjekin fisin tënd. Mallkimet që ndjekin jetën tënde. Zoti zgjedh një. Shumë njerëz mendojnë, "Oh, pse mua më ka zgjedhur për gjithë fisit?"
Të dashur, Zoti e ka procesin e ti, pra nda janë shkallët. Shkallët janë kura i të thërret në një proces. Dhe çdo ditë ti duhet të vendosësh, kthehem mbrapa, çdo ditë. Edhe kur ti të kesh 30 vjet në besim sa un kam. Edhe tani që un kam 30 vjet, çdo ditë mua më duhet të zgjedh, un do të vazhdoj me Zotin. Nuk i nënshtrojmë asnjë mallkimi, nuk i nënshtrojmë asnjë mallkimi, asnjë rrëzimi. Un do të vazhdoj me Zotin. Zoti më mjafton. Dhe un nuk e kisha menduar asnjëherë në fillimet e mia që un do të lutesha për xhaxhallarët e mi, për fshatin tim. Zoti më ka dhënë kaq shumë dashuri për të gjithë fshatin tim, për vajzat që un kam luajtur në fëmijëri. Lavdia i qof Zotit për shoqet e mia të fëmijërisë. Më ka dhënë kaq shumë dashuri sa e kuptoni ju mua ndonjëherë që jam në lutje dhe më vin emrat e atyre vajzave, them Zot bekoj, ruaj, drejtoj, udhëhiqi, silli drejt teje Zot. Pra, si arrita unë që të më jepte Zoti kaq shumë dashuri? Thjesht duke thënë Zot, un kam vendosur të eci në ty. Eltoni, pash Eltonin tani shumë kohë që se kam parë. Eltoni e ka zëmrën prot me dashuri. Edhe ai është një që ka vendosur të eci në këtë rrugë. Pra, në shkallët ku ne të gjithë kemi të drejtë të vendosim, do ngjitem në këtë shkallë? Do ketë faza ku ti thua, u lodha, nuk mundem më? Si do t'a kalu, shiko familja ime më lufton, njerëzit që i dua më luftojnë, të dashur, po ja u them edhe njerë. I ligu nuk zgjedh botën për të luftuar ty, sepse bota as të njef ty. Nga më njef mua, dikush nga një fshat tjetër që le që mua më njojnë gjithë tani gjamën. O, bobo, unë s'tem do tani që s'më njojnë. Bobo, mua më njojnë gjithë tani. Si i betë saj pune, se sa do thosha nga fshatin gjithur s'më njojnë. Po më njojnë dhe atje. Bobo, unë s'kam tani ku t'tem ku s'më njojnë. Por të dashër, një njeri që nuk të njef, nuk ka si të të preki, nuk ka si të të lëndoj, nuk ka si të të vrasi. Kush të vret? Të vret fjala e fëmijës tënde, të vret fjala e vajzës tënde, e djalit tënde, të vret fjala e nënës tënde, të vret fjala e vllajt tënde, e motrës tënde, të vret fjala e xhaxhait tënde. Pra, çfarë të vret ti? Fjala e njerëzve që ti i do. Dhe prandaj ti jesh i sigurt që janë gojët e tyre që i ligu do përdori për të ndaluar ti. Njerëzit në besim, njerëzit që ti i vlerëson në besim, njerëzit që ti, ja, i ke motra dhe vlezër në besim, ata të shohen dhe të luftojnë ti. Ata të shohen, sepse ata mendojnë që i bëjnë një të mirë Zotit duke të luftuar ti. Për shkak kush më lufton mua në besim, unë mendoj, nuk është se ata e kanë personalisht me mua. Ata mendojnë, edhe farisejnë, kur varën Jezusin, menduan që i bënin një favor Perëndis. Edhe apostulli Paul, kur vajti që vriste të krishterët, i dënonte, i çonte në përburgje, pse e bënte ai? Sepse ai mendonte që po i bënte Perëndis një favor. Pra, është i ligu që ja umbush mendjen, ja u përdreth mendjen dhe i fut kundër teje. Por të dashur, Zoti ta ka dhënë ty autoritetin mbi veten tënde. Vetëm ty mund të luten 1 milion njerëz kundër teje. Mund të bëjnë magji, mallkime, çfarë të duan të bëjnë. Çfarë të duan. Nëse ti e di vizionin tënd, ti e di që Zoti është me ty. Ti e di që Zoti është me ty. Dhe ti shikon ato shkallët dhe thuaj, unë kam vendosur të ndjek Jezusin dhe mbrapa zdo të kthehem më. Unë e kam vendosur. Por luftrat janë pjesë e misionit, luftrat janë pjesë e jetës. Prandaj, problemi është ti e humb vizionin tënd kur ti kthehesh të zirësh me njerëzit. Kur ti kthehesh dhe nëse Davidi do ishte zënë me vllajin e tij, do ta kishte humbur komplet zemrën për të vazhduar luftën me Zotin. Për Zotin. Por Davidi e ruajti zemrën. Davidi vazhdoi rrugën e tij dhe ku u fokusua ai? Në shpërblimi. Pra, gjithë se cili nga ne, ka ardhur koha të heqim syt nga njerëzit. Të heqim syt
Çfarë mendon mamaja ime për mua? Çfarë mendon babi im për mua? Çfarë mendon vllai im? Çfarë mendon motra ime? Çfarë mendon burri im për mua? Çfarë mendojnë vajzat, djemt për mua? Çfarë mendojnë shoqëria e krishterë për mua? Çfarë mendon? Çfarë mendojnë lagja ime për mua? Të dashur, ka ardhur koha, nëse ti do të shikosh ato shkallët, nuk i pan të gjithë. Shkallët i pa vetëm Jakobi. E ke lexuar historinë. Shkallët nuk i pan të gjithë njerëzit. Kush i pa? Vetëm Jakobi. Pra nëse ti nuk fokusohesh e të thuash Zot, unë e fokusoj jetën time tani vetëm në autoritetin tënd. Ashtu siç ti ke premtuar Davidit, ti i premtove Davidit që ti do të jesh mbreti i Izraelit. Ti më ke zgjedhur mua të jem un hapsi i rrugës për gjithë fisin tim. Për gjithë familjen time. Ti më ke zgjedhur mua të ngjit shkallët. Ti mund të më çoje në një rrugë të drejtë. E kuptoni ju? Zoti mund të t'jepte një rrugë të drejtë, e të thoshte ti do kalosh në kjo rrugë e drejtë. Ka faza të jetës ku ai thot unë do të shkoj para teje dhe do të sheshoj rrugën për para teje. Por nëse ti do të ngrihesh nga lavdia në lavdi, nuk janë rrugët e drejta. Nuk janë rrugët e drejta. Edhe njëherë po ta them. Nëse ti do të jesh nga lavdia në lavdi, ai që ecën në rrugë të drejtë do shikohet vetëm nga njerëzit që janë afër. Kurse ai që ngjitet në lavdi, i do të thotë ngjitesh. Pra ti ngjitesh. Sa më lart ngjitesh, aq më shumë njerëz të shikojnë. Sa më lart ngjitesh, aq më shumë drita jote bëhet e dukshme. Atëherë duhet të zgjedhësh ti. Do ti të ecësh në rrugë të drejtë apo do dhe të thuash Zot, le të bëhet vullneti jot. Unë ti më thirre, unë të përgjigja, nga fisi im, nga shpia ime, nga ose për jetën time, unë të përgjigja. Dhe unë kam vendosur Zot të ruaj zemrën si Davidi. Unë i bekoj familjarët e mi. Unë i bekoj çdo Goliath që i ligu ka sjell në jetën time, për të më frenuar, për të më izoluar, për të më futur frikën. Unë nuk ja kam frikën. Ti as mos ja kesh frikën, sepse siç e shikon, Davidi nuk kishte frikë nga Goliathi. Dhe djalli nuk përdori Goliathin për t'i futur frikën Davidit. E kuptoni? Djalli përdori njerëzit që Davidi i donte. Edhe njëherë. Kuptoj këtë sekret shpirtëror sot. Është një sekret për ty, konkretisht për ty. Okej? Zoti e zgjodhi Davidin. Goliathi po mbante peng një popull të tërë, Izraelin. Okej? Po e mbante popullin e Izraelit peng. Në rregull? Okej. Vjen Davidi. Davidi vjen plot me pasion, ishte plot me Zotin, pra ti je i zgjedhuri, ti je Davidi. Okej? Djalli po mban peng gjithë situatat në familje, financa, gjithçka po e mban peng. Okej. Ti njeh Zotin. Zoti thot, unë t'i jap ty gjithçka. U krye në kryq çdo gjë është tendja. Dhe ti e merr në zemrën tënde dhe thua, unë mundem. Me Zotin unë do ta mund të ligun. Me Zotin unë do ja dal. Shikojeni pak këtu rastin e Davidit. A ishte Filisteu? A ishte Goliathi që i foli Davidit për ta demoralizuar? Jo. Pra djalli nuk vjen të demoralizoj ty direkt kur ti je ke vendosur në zemrën tënde ti shërbesh Perëndis. Nuk erdhi djalli vetë tek Davidi. Çfarë bëri? Shikovi kush ka autoritet mbi Davidin. Kë vlerëson Davidi më shumë? Atëherë shikoj zemrën tënde tani. Kë njeri ke frikti në familjen tënde? Kë njeri ti i je nënshtruar autoritetit të ti? Pikërisht, ata i ligu do ta përdori për të sunduar jetën tënde, për të vjedhur misionin. Pikërisht, atë njëri do përdori. Shikoj fjalët e atë njëriu sa autoritet ka në jetën tënde. Shko thellë në zëmrën tënde dhe shikoj se sa autoritet ka ai njëri në jetën tënde.
Dhe prandaj unë dua të të them, djalli përdor të njëjtën strategji. Ai shikon njerëzit që ti ju jep autoritet. Njerëzit që ti i do për të demoralizuar, për të izoluar dhe që ti të dorëzohesh. E të thuash, ok, nuk vazhdoj me. Ok, nuk mundem me. E kupton, sepse ai e di. Po të erdhi vetë djalli drejt për drejt, ti ja një zerin. Ti ja një zerin. Dhe ti direkt e eliminon. Po një njëri që ti e do, ti thua, kjo më do të mirën. Mamaja ime më do të mirën, vlla ime më do të mirën, motra ime më do të mirën, babi më do të mirën. Nuk mund të jetë nga i ligu kjo që më thot. E pra unë po të them, djalli përdor gjithmonë njerëzit që ti do. Prandaj, më falni shefi, duhet përgjigjem. Ja, my shaf, my shaf, my shaf. Ok, unë bëllë prap. Ok, pra të dashur, ta marrë në veshë unë njerë, se mos, se më duk si me nerva dhe se mos më turpron fare këtu, dalin që tani. Ja, më shë, ja, Julia. Do, naturlisht bilisht një shatës nene, alo, ma një shatës, ligetë. Ok, shatsi, wie geht's dir? Schatz, ja genau. Nicht Schatzi, Schatz. Und wie geht's dir? Mm. Wo ist das genau? Schick mir die Adresse. Okay, ich versuche. Oh, die ist so weit, mein Schatz, das schaffe ich nicht. Und denkst du, ich schaffe? Okay. Okay, ja, ich gehe da. Ciao. Okay, unë duhet ta mbyll se s'ban, duhet vetë të marr një paketë sepse mbyllet në orën 6 e gjysmë dhe burim nuk arrin dot. Zoti ju bekoft. Duajini njerëzit tuaj. Pra kjo nuk do të thotë që ne ti urrejmë njerëzit tan. Ti duam ata, po të kuptojmë zërin çfarë është për Perëndis. Qëndroni në Zotin, qëndroni në Perëndin, qëndroni në Zotin tuaj që ju do dhe ai ka plane të mrekullueshme. Shikoni shkallët që janë gjithmonë për të ngjitur dhe mos shikoni asnjëherë për të kthyer mbrapsht. Zoti ju bekoft. Mua, shihemi prap, nesër un jam në konferencë dhe pas nesër, kështu që nuk e di kur do kem kohë. Por Zoti e ka kohën gjithmonë. Zoti ju bekoft. Miru pafshim. O, bo, prap Juliani.